Assalamu alaikum. Ky është mesazhi 61 një minutësh. Një student në Universitetin e Kolumbias, duke ndjekur ligjëratën e matematikës, nga lodhja e tepërt të kishte zënë gjumi. E zgjuan zhurmat e shokëve që largoheshin nga amfiteatri, kur e pa në tabelë se ishin të shënuara dy detyra matematikore. Shpejt i shënoi në fletoren e tij, duke menduar se janë detyra të shtëpisë. Shkoi dhe u lodh shumë për disa ditë deri në ligjëratën e radhës që t'i zgjedh ato ekuacione, por nuk mundi t'i zgjedh të dy. E zgjodhi vetëm njëri. Ligjëratën e radhës profesori as që i përmendi detyrat e shtëpisë. U habit studenti, e çoi dorën dhe i tha: "Profesor, po ju nuk i përmendët dy detyrat që i kishi shënuar në tabelë dhe që ishin detyrat të shtëpisë?" Ai u përgjigj: "Jo", tha. "Ato ishin shembull, demonstrim i dy ekuacioneve që nuk mund të zgjidhen asnjëherë." Ndërsa ky student i tha: "Po shiko, unë njërin e kam zgjedhur", dhe me të vërtetë ja kishte arritur. Po përse e kishte zgjedhur? Sepse askush nuk i kishte thënë se ti nuk mund ta bësh atë. I dashuri vëlla, e dashura motër, ne shpesh herë në jetë jemi të kufizuar nga gjykimet që tjerët ua bëjnë rrethanave në të cilat gjendemi ne. Le të çlirohemi nga fjalët që i thonë të tjerët, le të fokusohemi çdo herë në punën dhe me ngulm e përkushtim mund të arrihet. Le të mos harrojmë, nuk dështojmë kur humbasim, dështojmë kur dorëzohemi. Një student në Universitetin e Kolumbias, duke ndjekur ligjëratën e matematikës, nga lodhja e tepërt të kishte zënë gjumi. E zgjuan zhurmat e shokëve që largoheshin nga amfiteatri, kur e pa në tabelë se ishin të shënuara dy detyra matematikore. Shpejt i shënoi në fletoren e tij, duke menduar se janë detyra të shtëpisë. Shkoi dhe u lodh shumë për disa ditë deri në ligjëratën e radhës që t'i zgjedh ato ekuacione, por nuk mundi t'i zgjedh të dy. E zgjodhi vetëm njëri. Ligjëratën e radhës profesori as që i përmendi detyrat e shtëpisë. U habit studenti, e çoi dorën dhe i tha: "Profesor, po ju nuk i përmendët dy detyrat që i kishi shënuar në tabelë dhe që ishin detyra të shtëpisë?" Ai u përgjigj: "Jo", tha. "Ato ishin shembull, demonstrim i dy ekuacioneve që nuk mund të zgjidhen asnjëherë." Ndërsa ky student i tha: "Po shiko, unë njërin e kam zgjedhur", dhe me të vërtetë ja kishte arritur. Po përse e kishte zgjedhur? Sepse askush nuk i kishte thënë se ti nuk mund ta bësh atë. I dashuri vëlla, e dashura motër, ne shpesh herë në jetë jemi të kufizuar nga gjykimet që tjerët ua bëjnë rrethanave në të cilat gjendemi ne. Le të çlirohemi nga fjalët që i thonë të tjerët, le të fokusohemi çdo herë në punën dhe me ngulm e përkushtim mund të arrihet. Le të mos harrojmë, nuk dështojmë kur humbasim, dështojmë kur dorëzohemi.